zgabojnë në fenë islam e thot ata që nuk e besojnë Zotin nuk mund nuk do të mund edhe nuk të taken fatin e mirë që të takojnë Zotin. Kastrioti, çfarë mendoni? A do të taket fatin e mirë që të takojmë Zotin? Nuk mjafton vetëm me e njoft Zotin nëse nuk i pranon që ajo është ligjvënsi. Edhe me i pranu rregullat që i ka përcaktuar. Halalën dhe haramin duhet me mësu prej Zotit. Lajmet me i pranu prej Zotit dhe mos me i kontestu apo me pas dyshimin tok. Nuk mjafton me thonë unë Zotin e pranoj, son e ka pas përmend edhe njëherë në një prej ligjëratave të mia, se nuk mjafton njëri me thonë unë e pranoj shefin si punëdhënës timin, po si a respektoj rregullat e punës. Ai është, unë punoj te ai, me po nuk e respektoj orarin me shku, po e zojmë në ora 6, me punu deri në ora 2 apo në ora 3. Nuk e respektoj natyren e punës që ai ka kërku prej meje, edhe në fund unë me shku edhe mi thonë ati, ama rrogën fund të muajit, a asnjë gjë nuk i ke respektu për atinë që paraj ka kërku për teje, edhe nuk e pranon logjika, shumë dosh që ti me kërku shpërblimje për ti. Prandaj, e pranon Zotin, pranon gjdo sant që vije prej Zotin. E zë thu, unë e pranoj që ka Zot, du të me pranu atere sa e është që i tregon edhe i bën rregullat e lojës. Provesh, ta bun të kem fatin të takur me në dy një. Inshallah, Allah i na e mundësën, edhe ka friotit, inshallah, Allah i a letësën, më uri i këthy, edhe më i largu dyshimet të cilët për vrej që i ka, po. Se teoria me cilën për flasim, teoria se njeri nuk është i kirium prej Zotit, është teoria kufrit që qëtë prej fesë, si pas parimeve tonat të islamit, e kur qëtë prej fesë, asë nuk i falet gjenazja, as nuk i lahat gjenazja, as nuk qefinose dhe as nuk barroset varrezat e muslimanve. Me që jemi minutat e fundit e misionit edhe një temë, dhe me thonë pytje shumë interesante që më kanë mëndu gjithmonë. A flet diku në